Në zgjedhjet e 11 qershorit, deputet të partive politike pritë të futën edhe personat të cilët aktualisht ndiqen nga drejtësia, dhe kjo si pasoj që subjektet politike nuk janë në gjendje t'i pastrojnë listat zgjedhore nga personat të tilë. Si pas njohësit të qështjeve politike, Imer Mushkolaj, ky pastrim nuk mund të ndodhë pasi që si pas ti, gjykatat janë pikrisht në dorë të këtyre njerëzve, që kanë të kaluar kriminale, madje i përmendi edhe disa raste konkrete. Nuk do të duhej që kësaj radhe në listat për deputet të partive politike të ketë njerëz të kriminalizuar, të ketë njerëz që kanë probleme me ligjin, edhe pse unë dyshoj se do të jetë kështu, për shkak se sidomos tash kur koalicionet e krijuara para zgjedhjeve determinojnë edhe, si më thon, përbamjen e listës zgjedhore, dhe nuk është tash këto partitë kryesore i kanë të 110-120 vendet që i kanë pas në të kaluar. Presidenti Thaçi pati deklaruar se do ta mbështesë çfarë do nisme, që në listat zgjedhore të mos ketë njerëz të akuzuar. Një iniciativë të tillë kanë mbështetur edhe diplomatët e huaj. Ambasadori amerikan Greg Delavi vazhdon akoma të bëjë thirrje që në listat zgjedhore të mos përfshihen njerëz të ndjekur nga drejtësia, por pavarësisht kësaj kërkese, një numër i madh i deputetëve të legjislaturës së fundit ka probleme me ligjin, kurse politologu Ramush Tahiri mendon se pastrimi i listave nga personat me akt akuzë është çështje morale. Ai thotë se nuk mund të largojnë këta njerëz pasi që sipas tij sjellin vota dhe dëmtohet një parti politike. Shumë e sigurt se do t'i përfshijnë këta persona në listat partiake, sepse kanë ndikim, edhe sepse sjellin elektorat, edhe sepse janë pjesë e grupacione në parti që lideri partis ose kryesia partis nuk mund t'i heqë nga listat. Edhe nga fakti se me ligjet e Kosovës çdo kush është i pafajshëm deri në vendimin e plot fuqishëm të gjykatës, ose çdo kush ka drejt mu zgjedh, edhe të zgjidhet, edhe të zgjedh, nëse kjo drejt nuk i është marrë nga gjykata. Si pas analistëve, nga dekriminalizimi i skenës politike, dëmtohen pothuajse gjitha partitë, pasi që ka njerëz me të kaluar kriminale ose të dyshuar për ndonjë vepër të njëjtë.